Ka kënduar për mua, Egli rikthe me emocion momentet e paharrueshme me gjestin në Big Brother VIP Albania. Mbrëmjen e djeshme, ekrani Top Channel u mbush me dritë, muzikë dhe nostalgji përmes edicionit festiv të emisionit e diell, i cili mblodhi në një studio të vet me emra të njohur të artit, muzikës dhe ekranit shqiptar për të festuar ndërrimin e viteve. Atmosfera ishte ngrohtë, festive dhe mbushur me kujtime. Por një moment i veçantë arriti të rrëmbej vëmendjen e publikut dhe të rikthejë emocionet e një prej ngjarjeve më të përfolura të vitit që lan pas. Mes të ftuarve të mbrëmjes pikatën zërat e dashur të muzikës popullore shqiptare, ndërsa vëmendja u përqendrua veçanërisht te këngëtarja e mirënjohur Remzia Osmani, një emër që prej dekadash shoqëron shqiptarët me këngët dhe interpretimet e saj. Prania e saj në studio u shoqërua me duartrokitje të shumta dhe një respekt të veçantë nga publiku dhe të ftuarit. Gjatë rrjedhës së emisionit, në një moment që doli jashtë skenarit të zakonshëm festiv, Egli Tako u afrua pranë Remzia Osmanit për të ndarë disa fjalë që prekën jo vetëm këngëtaren, por edhe të gjithë ata që ndiqnin programin nga shtëpia. Me një ton të qetë, por të mbushur me ndjenja, Egli shprehu vlerësimin e saj të lartë, duke e cilësuar Remzien si një figurë shumë të veçantë në jetën e saj personale. Remzia është shumë e veçantë për mua dhe besoj se të gjithë e dimë arsyen. Ajo ka kënduar për mua, në një nga momentet më të rëndësishme të jetës sime, u shpreh Egli, duke lënë të kuptohet se bëhej fjalë për një kujtim që kishte prekur zemrat e shumë shqiptarëve. Këto fjalë qua me njëherë publikun pas në kohë, te një nga episodet më të komentuara të Big Brother VIP Albania, kur Egli dhe gjesti organizuan brenda shtëpisë së famshme një dasmë simbolike, e cila u kthye në një nga momentet më të ndjekura dhe më emocionale të atij edicioni. Ceremonia, ndonse pjesë e një reality show, u përjetua nga shumë ndjekës si një moment i sinqert, i mbushur me ndjenja dhe simbolik. Ajo që e bëri këtë ngjarje edhe më të veçantë ishte prania e Remzia Osmanit si e ftuar speciale, e cila performoi gjatë ceremonisë, duke i dhënë asaj një dimension edhe më emocional. Interpretimi i saj u shoqërua me lot gëzimi, përqafime dhe reagime të shumta, duke u kthyer menjëherë në një nga skenat më të shpërndara në rrjetet sociale. Egli, duke rikujtuar atë natë, la të kuptohej se për të, ky moment nuk ishte thjesht një episod televiziv, por një kujtim i rëndësishëm personal, i cili vazhdon ta shoqërojë edhe sot. Mirënjohja e saj ndaj Remzia Osmanit nuk ishte vetëm për performancën artistike, por për emocionin dhe vlerën që ajo i dha atij çasti të veçantë. Ky rikthim emocionesh në e diell solli reagime të shumta edhe në rrjetet sociale, ku ndjekësit komentuan dhe ndan sërish pamje nga dasma e famshme e Egli Takos dhe gjestit, duke dëshmuar se disa momente të krijuara brenda shtëpisë së Big Brother VIP Albania vazhdojnë të jetojnë gjatë në kujtesën e publikut. Në fund, ky moment tregoi edhe një herë se sa e fortë mbetet lidhja emocionale mes personazheve të Big Brother VIP Albania dhe publikut, si dhe fuqinë që ka muzika për të shënuar çaste të rëndësishme në jetën e njerëzve. Për Eglin, kënga e Remzia Osmanit mbetet simboli një kujtimi të paharrueshëm, ndërsa për ndjekësit një rikthim i bukur në një histori që vazhdon të përflitet edhe sot. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja.